Mirë mëngjesi, unë jam Amelia Toskaj dhe jam prezentuesja e re ABC-s. Sot kemi të ftuar Gjagji Kelin, Sibon dhe Borën. Të betojë që nuk ja thash unë thoshte Gjagji Kelin. Të betojë. Miru pafshim, gjithë mirat, po po dalë pension, do. Gjagji Kelin, po dalë pension. Do që kemi të Gjagji Albani, po gjithë shkurin. Alban Musa, ose ndoshta ka fut Alban Musa. Da, s'ke mikrofon, nuk kemi mo, po për qeshu qesh, do, në regu, në regu. E të mërshme. Shmi poshtër, si më përpitoj për legu nga kjo situatë. Ishte ju gjerë, ja. Amelia është e erë zakonshme. Ka ardhë me synime të qartë. Dhe vidit e Amelias dhe ishia në avion. I lyta menqa ta që i kisha hafër. Amelia është një talent, e cila në fakt nuk e ke ndarë mëndjen, apo je gjithë të ndeje talentuar dhe në muzikë, dhe në aktrim, dhe në prezentim, dhe në pikturë. Jam gjithë ndeje. Por qëfar të pëlqenë më shumë nga këtoj që bënë? Nuk e di, nuk e kam ndarë ndë njëherë. Edhe pse i kam filluar, do më thënë, në moshat të ndryshme, kërë me ndoj më pëlqenë të gjithë. Kur ke filluar të këndosh për herë të parë? Që 8 vjeqe. Që 8 vjeqe. Ka hypë si për tavolinës, në kanë arë njërës për vizitë. Këndo parë. Në fakt e bënim, ishim, jemi tre motra. Tre motra. Edhe bënim një tip koncerti për gjdo fest në shpi. Unë prezentoja, këndoja, gjitha i, dhe me thënë, i bëja unë aty edhe qaja veshët familjarëve, dhe me thënë. Po, dy motrat e tjera tani qa bëjnë një? Ato rinin brapa meje dhe kërcenin. E, kuptoja, dhe me thënë ato... E, ka qenë njëra operatore, njëra skenografe, njëra... E, kuptoja, dhe... Dhe me thënë, ti e motra me madhe, po... Dhe ti i venë reshtë, e kuptoja, e qartë. Dhe është mëse e qartë. Unë mendova se në fillim do e nisti me muzikë, kur thamë që prezentimi do e bëja Amelia. Jo, si mos ta nisti me Gjagji Kelin. Pastaj më joshi më te për kjo ideja e Gjagji Kelin dhe thash, okej, më mirë. Ti ma bërë këtë, do më thamë, këtë Gjagji Kelin. Jo, ishin opcionet në bita bolin, unë isha detyruar të zgjidhja. Dhe vendosat zgjidhja, gjithse si. Ne përgjithsisht sa erdhemi, nëse dikush ka zë për muzikë, ka ditë këndosh, po këndo, pa këndo njërë. Kështu që do e lëmë për në fund ne. Do ta lëmë për në fund një pjesë. Po për të pikturuar s'mund të themi. Për aktrim mund të themi që ti ke. Okej, erdhi fundi, fillojmë me muzikë. Jo, ka qef edhe aktrimin shumë Amelia. Edhe aktrimin. Madje po bën edhe ke realizuar edhe një pjesë me Mariana Kondin, mos gaboj. Për çfarë bëhet fjalë? Pjesa e fundit që ne kemi bër është për Mëngjesin. Ne bëm një poem, nuk është se dua të flas shumë, sa akoma nuk ka dalë, domethënë dua të lëm surprizë. Dhe solëm poemën e ti. Kështu si grup, me muzikë, se u përpoj që më futëm gjallëri. Është poema e mjerimit që e sot. Po. Dhe e keni bërë kështu si shfaqje, do më. Po. Dhe është dhe Mariana atje. Merë me mëndu. Alban Musa ka gjithë jetën aktor, nuk ka lytë akome me Mariana Kondi. Ta themit vërtetën, apo jo? Ka donikë në kuzhinë. Sot po. Sot po, të mund, të vetë me të aktrime, që i bënë është si kur i digjet gjela, mundohet i të ashesi si kur kjo ndodhë. Ose kur gatuan Florenca diqka dhe bënë si kur është e mirë, kur e provonë. Por, të mund, pas ke gogja aktivitet, të mund, është si lumë si prindë që të kanë shpi, të mund. Ti ke marrë disa çmime, apo jo? Po. Një ndër çmime që është evidentuar, ka qënë çmimi dytë në Serbi. Po, tek Angel Voice, që më krye online ishim në ko karantine, dhe mëndova që të qoja një këngë atje, dhe kështu fitova që mimin e dytë. Të qoja një këngë, ka qënë këngë e jotja? Jo, ka qënë kuqezi cover e bërë. A, është cover, kuqezi. Kuqezi, dhe fitova të dytin në... Në Serbia. Me ty zemën kemi nësot... A, pësë është kjo? Po. Kjo, Elvana Gjadës. O, flamurin, mui, bukën botë. Flori me Elvanën. Po, pra Flori me Elvanën. Ti ke qenë në cover dhe e gjithë festivalin në farë mënyrë ka qenë online për shkak të pandemisë dhe të fitosh në Serbisë. Po, mirë, kush e bëri Shakun që thotë kjo është flamuri me i bukur në bërë? Sëpse e thotë në mes të këngës Shakun. Atë kujtohet. Por, që keme Shakun, ti sa ere për mëndë? Për pos Shakos, do më thënë. Më bërë për shtype për zjedhja e këngës që Amelia bëm për marë pjesë në një konkurs në Serbi. Do më thënë,
Videoklipi I këngës kam përshtypjen se është dhe pjesa me dron e Baldis Morinës, ngjarja e vitit, nuk e mbaj mend se çfarë viti, në futboll etj. Kemi ftuar Amelia gjithsesi, ë, do. Dhe ti pse zgjodhe pikërisht atë këngë? Doje edhe ti të provokoje pak apo për të parë reagimin, për të parë se si do ndihesh? Po, po, doja edhe të përfaqësoja vendin tim dhe në vendet e tjera të botës. Aha. Dhe cilat ishin komentet e jurisë, kishte një juri apo kjo varej nga komentet, nga like-et, nga miqtë që shënojnë? Po, nga komentet, like-et dhe nga këto varej, mendoj se kishte një juri, këto nuk e di me siguri, por ishte më shumë me like-et dhe sa klikime që merr domethënë. Do ti more më shumë, sa more? Nuk e mbaj mend, të them të drejtën. Ish marr mami me atë punë. Po, po. Dor çmimin e dytë. Dhe çmimin e parë kush e fitoi? Serbia, apo jo? Më duket. Kush? Më duket, nuk është. Ah, okay, ja futa kohë. E pas ka fituar në vërtetë Serbia. Serbi, çmimin e dytë edhe me këngën kush e zi. Me këtë këngë kush e zi është e para goxha guxim për përzgjedhjen dhe dyta nuk e di se si ka qenë performanca, po ishe emocionuar. Isha pak emocionuar. Sepse... Ti bëje dhe Elvanën dhe Florin? Po, do më thënë të dy. Po, bravo. Dhe qënë dhe gotë. Ku emocionohet që më shumë, të Elvana apo të Flori? Te këtë dyja, sepse kure këndoja më duke vetëm si një Elvanë ose vetëm si një Flore, dhe nuk është se më... Unë dy gjoja një cover tjetër, një këngë në dje, që ma nisnit ju, dhe më... Dy gjoja një cover tjetër të Amelias. Që ishte anglisht, jo... Po, po, dhe është edhe ajo tjetra, është Evil Like Me, edhe me këtë kam marrë një çmim. Ishte më tepër soul, që po dëgjoj. Me këtë kam marrë një çmim në Golden Century, në Dubai, fitova çmimin e parë. Ti nuk shkon deri në Golden Century, ti ke konkuruar nga Tirana, online, apo jo? Online, sigurisht. Fitove çmimin e parë, po. Mrekulli. Wow. Ka gjithë ato edhe certifikata, çmime të marra, her pasere... Dy vitet e fundit, janë certifikatat, po. Dhe sa në total covera që ke marrë pjesë ose çmime kanë qenë? Çmime, nuk çmime tani certifikata kam shumë që nuk I numëroj dot. Kanë shumë. Nuk I numëroj dot, domethënë jo vetëm ato, kam edhe të tjera që nuk I kam dërguar. Çmime mund të ke marrë 5 ose nuk e di, diçka e tillë. Gjithsi, këtu e ke ogurin e mbarë tani. Unë nuk I numëroj çmime që marrë, sepse... Kush shkel në ABC-n e mëngjesit ka një sukses të garantuar. Jo, kjo nuk ishte për të qeshur, Amelia. Pse s'ndodh me ne dy kjo? Se ne kemi shkelur, po na kanë gjithë shumë çakisë duposh dhe nuk po na e kuptoj. Shpjegimi është se Amelia ka përgatitur një material shumë të shkurtër për ne dhe për ta mbyllur këtë pjesë të emisionit, sigurisht për të ngelet një ftesë e hapur edhe për çmimet e tjera, për kompeticionet e tjera dhe për këngë do të ndoj Amelia sot. Çfarë do të bëjë? Mëngjesit. Mëngjesit. Do ta këndoj live apo do të këndoj? Live. Seriozisht e ke? Po, patjetër. Edhe ato notat e larta I këndon Amelia? Amelia I këndon. Shikoni, në qoftë se ndodh ndonjë stonim, nuk ka problem. Nuk ka problem. Jemi në mëngjes. Po janë mësuar tashmë këta me stonime. Po se do të nuk ka bërë vokalistë tamam, zëri nuk. E jemi mësuar tashmë me stonime. Një dy pyetje që s'kan lidhje me këtë. Të pëlqen të çohesh herët në mëngjes? Me rastësit më kapin, në qovë se më del gjumi edhe më pëlqen, njësa jo dita, këshu më pëlqen. Por në qovë se duhet të iki në shkollë, u qova dhonë... Jo, ta bësh ditë për ditë, për shumë dhe qovë është në rëmë 5 të mëngjesit. Po pse duhet ta bëj për shumë? Ore, mund të shodhe unë I ditë të bardë në jetë. Mund të bëj ndo një ditë, por gjithë ditë... Gjithë ditë, mund të mendojem. Po pse, fle për shumë në rëmë 8 darkës dhe qovë është në rëmë 5 të mëngjesit. Bëhet. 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 Problemet të tua familjare nuk kanë lidhje me muzikën. Kështu që le ta lëm vajzën të performojë dhe I japim verdiktin. Vetëm mund çojm 5 mëngjesit në familje. Gjithë familja flet gjumë, është problemi. Po ka një problem shumë familje. Tani Albani po na e bën me shenjë që hë tani mbyllë etj etj. Xhaxhi Albani Musa, domethënë është un jo një. I plotson të gjitha kushtet ti jesh për Xhaxhi. Përpara si. I plotson kushtet ti jesh xhaxhi. Pse? I martuar me fëmijë, me mjekër. Po vim me mjekër, mjekra e nuk është standard e para kjo. Është standard se un pash e di topin që erdhi. Dhe? Edhe ai me mjekër, xhaxhi. Dhe erdhi ti mjekër. Edhe uci manja me mjekër, xhaxhi dhe ai. Un kam përshtypjen që xhaxhi të mban të vë standard. Pola mjekër dhe Arben Ametaj të betohen pastaj. Ah, ku ndryshon muhabeti. Sa finja ke, ato tregojnë sa xhaxhi je.
Ti e ke me udhëjsin e mora vesh. Po. Amelia, do na ikundosh këngën që ne ta mbyllim dhe me Albanin jemi në rregull? Jo, seni në rregull, thosh 91 minuta. Tani vazhdim, pra mos Alban më tha kot, lutem. Domthonë se do këndoj Amelia. Do këndosh ulur, çuar? Nuk ka problem. Okej. Okay. Mua do të pëlqen të rri e ulur, thjesht për të ta vështirësuar punën sa më tepër, domthonë. Sepse thuhet që ulur nuk para del zëri mirë. Po. Pastaj ço, bëj ç'të duash. A ta nisim këtë performancë okay. Si thoni. Jepi Amelia, skena është për ty. Mohi Marcel, mori malsore, ku po shkon me ato sore, ku po shkon moj tu i vrapue, apo vjen moj vash me mue, o Marcel, mori Marcel, se mas te jes du me ngel, Marcel, o mori Marcel, qil masynin që m'kem shel. O margjela e malsis, thuja kangve që banis. Margjelo, mori margjel, qil masynin që m'kem shel. O margjela e malsis, thuja kangve që banis. Mirë mëgjes e Randa Libohova, pa punët e ti, dhe më thënë tash më dhe më mirë se ka që prishet, falenderoj shumë, Amelia. Kjo pjesa e dritjes së zëri që e vibrato, apo jo? Apo si një mësuar me këto? Jo, ajo që di është që Amelia do bëhet njëri i rëndësishëm, në televizion të paktën. Dhe mos haroni që kemi intervistuar ne për herë të parë. Jo, mos haroj Amelia që të na e kujtoj një ditë. Se ne i kemi të shkruar në defter. Gjagji keni, do ta marrim. Me qënë se për i hapjen mund të bëjë dhe mbylljen, Amelia. A, të bëjë dhe mbylljen. Duke thënë që ishit me borën si borën dhe gjagji keli. Jo, gjagji keli jo. Nuk haroj gjagji keli. Dhe do jalem fjallën gjagji Albani. I cili kërcënon me kunguj në dorë, me gjërat sa natyre. Bëjmë, mund ta bëjmë. Miru pafshim nesër. Atëherë, miru pafshim, do të shihemi nesër me Xhaxhi Kelin, Borën dhe Sibon.